Menaxhimin e vendit të ngjarjes gjatë proceset zgjedhor është fokusi i policisë së shtetit në këtë periudhë dhe për këtë arsye ka nisur trajnimi efektivave të policisë edhe në ambientet e drejtorisë së policisë së qarkut Gjirokastër. Në këtë trajnim përfshin drejtuesit më të lartë të policisë së qarkut si dhe punonjësit e policisë që do të angazhohen me detyra gjatë këtij procesi zgjedhor. Maksim Bejko, specialist në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit, tha se janë marrë të gjitha masat dhe janë ngritur grupe hetimore për të krijuar një klim sigurie e mirëbesimi për të gjithë shtetasit dhe subjektet politike shqiptare, për një proces zgjedhor normal në përputhje të plot me ligjin dhe kodin zgjedhor. Gjithashtu janë para përgatitur të gjitha strukturat për të përballuar ngarkesat si në aspektin teorik për zotrimin e legjislacionit përkatës, ashtu edhe në atë praktik për perfeksionimin e sjelljeve specifike në përputhje me kërkesat e procesit zgjedhor. Mbi veprimet që do kryej policia e shtetit gjatë hetimit të veprave penale që kanë lidhje, të cilat kanë lidhje me zgjedhjet ditën e zgjedhjeve me datë të cilat zhvillohen me datë 23 qershor të vitit 2013. Në bazë telegramit arë nga drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit dhe strukturat e policisë të qarkut Gjirokastër, kanë ngritur grupet hetimore cilat do merren me hetimin e këtyre veprave që mund ndodhin gjatë fushatës zgjedhore dhe ditën e zgjedhjeve. Nga në jonë janë marrë gjitha masat si drejtori, janë ngritur gjitha grupet e punës, ndaj sot do zhvillohet edhe trajnimi me temë hetimi dhe veprime që do kryen për veprat penale ditën cilat mund ndodhin gjatë fushatës zgjedhore dhe kryesisht ditën e zgjedhjeve. Trajnimi në fjalë vëzhgua nga numri 2 i policisë së shtetit, zëvendës drejtori i policisë Muhamet Rumbullaku, si dhe përfaqësues të Odir, që do të monitorojnë zgjedhjet në qarkun e Gjirokastrës. Në bashkëpunim me Odir, çdo punonjës i policisë të angazhuar me detyra në kuadër të procesit zgjedhor, do t'i vihet në dispozicion një broshurë me të gjithë informacionin e vlefshëm.